Kabodu. Ne kemi kushat, Olla, unë një që bot dhe tjere, ne kemi kushat. Vëtëm kemi kujdes për masat, masat. Për masat. Lulzim Basha! Sjemi, sjemi, shkrodar se, sjemi. Ju falenderoj nga zemra për këtë pritje. Shëndesi, ju falenderoj nga zemra. Zëri Kavajës ka qenë zëri ndryshimit. Një porosi ju lutem. Majmë pak distancë, se imi shumë afër një një tjetërit. Ju falenderoj nga zemra. Bashkë për ndryshimin, Rama ik, Shqipëria fiton. Nga të shkërë. Sieni.